Por zotin Ali Ahmeti Silider? Me zotin Ali Ahmeti Silider, çdo ditë. Çfarë do të thotë kjo? Çështja e kryeministrit, ai si lider, domethënë. Sigurisht se për atë ka domethënie më të madhe, ndoshta se për këtë tjerë, sepse ai ishte bashkë me kandidatin që emëruan ata në atë kohë, edhe për atë sigurisht është lehtësim. Më tepër se për gjithë, për ne është si qytetar, ne themi, po, ne kemi qef. Tishtë edhe i opozitës këta, unë zëtë shë njësë e mirë që kemi kryeministë shqiptar, a për një liderin një partije që ka darë me këtë platformë, sigurisht se ka dhe me thënë shumë madhe. Edhe kjo do t'ju ndihmoj gjithsesi në fushatën e ardhshme, do t'ju jep edhe pak kurajo se mund të... Po këtu e kisha, po. Po sigurisht do t'ju jep kurajo të pretendojnë edhe për postet tjera. Tani BDI-ja thotë ta përkrahim kandidatin me qenë për kryetar shteti, në rregull. Po ndoshta në mandatin e ardhshëm ne thonë, okej, tash ju na përkrahin neve, nëse kemi kandidat mirë. Se mos këtë, mendoj se për kryetar shteti ka mjaft kandidat shqiptarë që janë shumë të kualifikuar, njerëz serioz me CV të begashme, dhe pse mos të ndodhë dhe kjo. Më thonë, është mirë të qilin të procesi edhe të relaksohet pak në opozit me atë që vëmëroja, dhe me thonë, se vëmëroja e shetë maqinimi Macedonasë. Kjo ka qenë... Po, të njëjtën e thonë edhe nga BDI. Nga BDI thonë gjithë kjo histeri tani për momentin është për shkak të kryeministit të parë shqiptar, sidomos nga ana e vëmërojë dhe PMN. Po, është dukshme. Kjo është shumë e qartë se vëmërojë si pengonë që është shqiptar. Ta kështë propozovë të BDI-ja një kandidat Macedonasë, nuk besi së dishin atë shkunder, për fatë të keqë. Edhe pikrish për këtë duhet të thyjët kjo, ki koncept, dhe me thonë, që e promovë vëmëroja, dhe nuk është punë e voglë, vëmëroja e kontrolonë pjesë në matë madhe të elektoratit, si parti,